Përshëndetje të dashur nxënës. Sot në lëndën e gjuhës së klasës së 5 do të flasim për temën gjymtyrët e dyta të fjalisë. Gjatë kësaj ore mësimore do të mësojmë të renditim gjymtyrët e dyta të fjalisë, përcaktorin, kundrinorin dhe rrethanorin. Të identifikojmë fjalët plotësuese të kryefjalës dhe të kallëzuesit. Të dallojmë përcaktorët në fjali duke treguar se me se shprehen. Të tregojmë funksionet e përcaktorëve në fjali, si dhe të vëmë në dukje që përcaktorët qëndrojnë pranë emrave që plotësojnë dhe mund të hiqen pa prishur kuptimin e fjalisë. Ndjeki me kujdes tekstin. Qyteti historik i Krujës është ndërtuar në një teren malor. Ai njihet si qyteti i heroit ton kombëtar, Skënderbeu. Nxënësit e shkollës sime do të vizitojnë këtë qytet. Të premte në mëngjes, do të nisin udhëtimin. Në fjalitë më sipërme, gjithse cili për jush, i vin pyetja, përse disa fjalë janë me ngjyrë të kuqe dhe disa janë me ngjyrë të gjelbër. Në fjalitë që lexuam, fjalët me ngjyrë të kuqe janë fjalë plotësuese të kryefjalës, plotësojnë kuptimin e saj. Qyteti historik, kush qyteti historik, kush nxënësit e shkollës sime. Kurse fjalët me ngjyrë të gjelbër janë fjalë plotësuese të kallëzuesit. Ato plotësojnë kuptimin e kallëzuesit dhe zakonisht qëndrojnë pas tij. Fjalët plotësuese të kryefjalës janë përcaktor. Ndërsa fjalët plotësuese të kallëzuesit janë kundrinor ose rrethanor. Përcaktorët, kundrinorët dhe rrethanorët janë gjymtyrë të dyta të fjalisë. Ne kemi mësuar se cilat janë gjymtyrët kryesore të fjalisë. Jam e sigurt që ju i kujtuat ato. Gjymtyrët kryesore të fjalisë janë kryefjala dhe kallëzuesi. Tani do të ndalemi më konkretisht tek përcaktorët, si gjymtyrë të dyta të fjalisë. Për këtë, ndjekim ushtrimin. Në fjalitë e dhëna, hiq fjalët me ngjyrë të kuqe. Çfarë vë re? Mali shkëmbor duke i madhështor. Heqim fjalën me ngjyrë të kuqe dhe fjalia mbetet. Mali dukej madhështor. Shpati i thepisur ishte i vështirë në ngjitje. Gjithashtu dhe këtu heqim fjalën me ngjyrë të kuqe dhe fjalia që mbetet, shpati ishte i vështirë në ngjitje. Çfarë vëre? Pasi hoqëm fjalët me ngjyrë të kuqe. Ai është prishur kuptimi fjalisë? I dëgjojmë edhe një herë ato. Mali dukej madhështor. Shpati ishte i vështirë në ngjitje. Pra, fjalit kanë ruajtur kuptimin e tyre, edhe pasi janë hequr fjalët me ngjyrë të kuqe. Në këtë mënyrë, ne nxjerrim përfundimin që fjalët me ngjyrë të kuqe, shkëmbor dhe i tepisur, plotësojnë kuptimin e emrave që përcaktojnë dhe përkatësisht emrit Mali dhe emrit Shpati. Ato janë përcaktor. Përcaktorët qëndrojnë pranë emrave që plotësojnë. Ata mund të hiqen dhe fjalisë nuk i humbet kuptimi. Pra përcaktorët janë fjalë të cilat plotësojnë kuptimin e emrave pranë të cilëve qëndrojnë. Ata mund të hiqen në fjali dhe fjalisë nuk i humbet kuptimi. Mbaj mend, përcaktorët shërbejnë për të treguar cilësin e emrit. Shpati i thepisur. Verfimtari interesante. Mali shkëmbor. Djal i madh. Laps i kuq. Pra, mbi emrat i thepisur, interesante, shkëmbor, i madh dhe i kuq, tregojnë cilësin e emrave.
Përcaktorët gjithashtu shërbejnë për të saktësuar emrin. Alpinistët e qytetit, nxënësit e klasës, fletoria ime. Në këtë rast, fjalët që saktësojnë emrin janë e qytetit, e klasës, që nuk janë gjë tjetër veç se emra në rasën gjinore, dhe ime, që është një përemër pronor në këtë rast. Përcaktorët zakonisht shprehen me mbiemra, djali i madh. I madh është përcaktor i shprehur me mbiemër. Vajz e shkathët, gjithashtu e shkathët, është përcaktor e shprehur me mbiemër. Përcaktorët shprehen me përemra, djali i ti, libri im, kemi përemra pronar, i ti, im. Përcaktorët gjithashtu shprehet me emër në rasën gjinore. Djali i dajës, nxënësit e shkollës. Pra, i dajës e shkollës janë emra në rasën gjinore. Gjithashtu përcaktorët shprehen dhe me emra në rasën rrjedhore. Duar vajzash, vajzash. Valle burrash, burrash është emër në rasën rrjedhore. Djem prej fisi, prej fisi gjithashtu emër në rasën rrjedhore. Tani kalojmë në plotësimin e ushtrimeve të librit. Ushtrimi 1. Plotëso emrat me përcaktor. Trego me se shprehen për çdo rast. Pranë çdo emri do vendosim një përcaktor. Libër, libër, mendojmë se çfarë përcaktori do vendosim. I bukur, në rastin konkret, unë vendosa një përcaktor të shprehur me mbiemër. Dritare e madhe, lulja e kuqe, liqen i thellë. E kështu me radhë do të veproni në secilin rast duke plotësuar emrat me përcaktor. Pasi të bëni përcaktimin, do të shkruani sipër ti me se është shprehur me emër në rasën gjinore, rrjedhore, me përemër apo me mbiemër. Në ushtrimin 2, do të nënvizoni me një vi fjalët plotësuese të kryefjalës dhe me dy vija fjalët plotësuese të kallëzuesit. Që të bëni këtë punë do të duhet në fillim që të gjeni grupin e kryefjalës dhe grupin e kallëzuesit. Pasi keni gjetur ato, ju do të nënvizoni fjalët që plotësojnë kryefjalën dhe fjalët që plotësojnë kallëzuesin. Shikojmë konkretisht tek fjalia e parë. Nxënësit e klasës së 5 hynë në klasë me zhurmë të madhe. Pra, grupi i kryefjalës, kush hynë në klasë me zhurmë të madhe? Nxënësit e klasës së 5. Deri këtu është grupi i kryefjalës. Dhe pjesa tjetër që nga kallëzuesi, veprimi hynë, deri në fund të fjalisë është grupi i kallëzuesit. Fjalët plotësuese të kryefjalës janë fjala kryesore, është nxënësit, kush nxënësit, dhe fjalët që e plotësojnë ato, ja atë janë e klasës së 5. Dhe fjalët plotësuese të kallëzuesit, të cilat do nënvizohen me dy vija, janë në klasë me zhurmë të madhe. Pra kemi e klasës së 5, që është janë fjalë plotësuese të kryefjalës dhe do të nënvizohen me një vi, dhe në klasë me zhurmë të madhe janë fjalë plotësuese të kallëzuesit dhe do të nënvizohen me dy vija. Në të njëjtën mënyrë, ju do të vazhdoni me fjalinë e dytë e kështu me radhë me të gjitha fjalitë e ushtrimit 2. Ushtrimi 3 thotë: plotëso vendet bosh me gjymtyrë të dyta. Fjalë plotësuese. Ne e dimë që gjymtyrët e dyta janë përcaktor, kundrinor dhe rrethanor. Përcaktorët janë ato gjymtyrë të dyta të cilat plotësojnë kuptimin e kryefjalës. Në rastin konkret, plotësojmë fjalinë e parë. Sot, era e vogël nuk ka ardhur në shkollë. Pra, fjala përcaktuese e vogël, në rastin konkret, është fjalë plotësuese e kryefjalës.
dhe konkretisht, ajo është një përcaktor. Kështu do të vazhdoni të plotësoni dhe fjalin e dytë me gjymtyrë të dyta, që nuk janë gjë tjetër veç se fjalë plotësuese, po kështu dhe fjalit e tjera, derisa të mbaroj ushtrimi 3. Në ushtrimin 4, do të nënvizoni grupin emëror në fjalit e më poshtme. Do të daloni përcaktorin me se shprehet ai. Shikojmë fjalin e parë. Muzeu i fshatit ndodhet pranë shkollës son. Grupi emëror, muzeu i fshatit. Ka fjalën kryesore, muzeu, dhe fjalën përcaktuese i fshatit. Që në rastin ton, nuk është gjë tjetër, vetë se një përcaktor. Në fjalin e dytë, piklat e vesës binin mbi fije të holla të barit. Grupi emëror, piklat e vesës. Kush pra piklat e vesës? Dhe përcaktori është e vesës. Fjala e vesës që përcakton krye fjalën piklat. Dhe në këtë rast, përcaktori është i shprehur me një emër në rastin gjinore. Dëbora e bardhë nisi të duket në majat e maleve. Grupi emëror, Dëbora e bardhë. Përcaktori është e bardhë, që përcakton fjalën kryesore Dëbora. Pra Dëbora e bardhë. Dhe këtu përcaktori është i shprehur me një mbiemër. Në të njëjtën mënyrë do vazhdoni me fjalitë e tjera të radhës. Shoqet e Andrës shkuan në ekspozitën e librit për fëmijë. Pra në grupin emëror Shoqet e Andrës do gjeni fjalën përcaktuese dhe do thoni me se është shprehur ajo. Pra do gjeni përcaktorin. Porta e shtëpisë së madhe rinte e hapur si një zoj mikpritëse. Në të njëjtën mënyrë do të vazhdoni dhe me këtë fjali. Tani kalojmë në ushtrimin e fundit të kësaj faqe, që thotë, krijo fjali ku të përdorësh 4 nga grupet emërore të ushtrimit 1. 1 për çdo rast. Dhe kjo detyrë do të kryhet në fletore. Kjo do të jetë edhe puna juaj për sot. Punë të mbarë. Faleminderit.